Mbrëmjen së shtunës është zhvilluar takimi i parë i fazës finale të kampionatit kombëtar të basketbollit për meshkuj midis Teuta Basket dhe Goga Basket. Kjo ndeshje përfundoi me rezultatin 77-90 për Djemtë e Detit, një fitore e merituar ekipit përfaqësues të qytetit. Djemtë e Detit me profesionalizmin dhe energjinë që i karakterizon, dominuan nga fillimi në fund, duke realizuar një paraqitje të admirueshme. Edhe ekipi i Goga Basket, në përbërjen e të cilit ka lojtar shumë të mirë, bëri një lojë dinjitoze dhe jo rallëherë vuri në vështirësi ekipin e Djemtë të Detit. Me këtë fitore, Teuta bën një hap drejt titullit kampion. Të mërkurën në orën 19 në Pallatin e Sportit Ramazan Njala do të luhet ndeshja e kthimit. Ju urojmë Djemtë të Detit suksese në sfidën e bukur drejt titullit kampion.